Falem deri. Faleminderit zotit Dumani, janë paraqitur me shkrim 6 pyetje nga zonja Vokshi, i keni dhe ju në dispozicion. Zonja Vokshi. Faleminderit. Pyetja parë. Prokuroria e posaçme ka marrë vlerësime për sa i përket angazhimit të saj në luftën kundër krimit të organizuar dhe personalisht unë ndaj të njëjtin opinion. Megjithatë, kam përshtypjen që jo vetëm unë, por gjithë qytetarët shqiptar, mendojnë që ka ende shumë për të bërë, jo vetëm në këtë drejtim, por sidomos në luftën ndaj korrupsionit apo krimit elektoral. Që lë shumë për të dëshiruar. Prishmëria ka qenë shumë e lartë që me krimin e spakut, por në fakt produkti për sa i përket njësër çështjes dhe dosjes, ka qenë shumë i ulët. Një pjesë të cilave, unë i kam dorëzuar një pjesë të çështjeve, pra të denoncuara dhe të kallëzuara, i kam dorëzuar personalisht unë apo kolegë të mi të opozitës. Pyetja që kam unë është çfarë mbështetje duhet t'i japim ne spakut, a ka një gjë që ne mund të bëjmë, që të hetohet më me shpejtësi dhe më me efikasitet çështje të tilla si për shembull prishja e teatrit kombëtar. Ka 3 vjet që është prishur teatri kombëtar. Kemi dorëzuar kallëzim si nga Partia Demokratike dhe jo një, por janë dorëzuar disa kallëzime për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe nga shoqëria civile. Çfarë duhet bëjmë që të hetohet nga ana institucionit tuaj injektimi i parave të Ndraghetës italiane në industrinë e ndërtimit në Tiranë? Ka shumë denoncime në lidhje me këtë. Pse nuk jetohet inceneratori i Tiranës dhe pse nuk jetohet kryetari bashkisë të Tiranës që ka firmosur për këtë incinerator? Çfarë bëhet me koncesionet në shëndetësi? I kam kallëzuar vetë në prokurorinë e Tiranës, në prokurorinë e përgjithshme, kam dërguar informacione dhe në institucionin tuaj. Prej shumë vitesh që kapi është një prej koncesioneve më abuzive dhe më korruptive. Jam e gatshme për sëri të vi dhe t'jap informacionet që unë kam apo faktet që unë kam në lidhje me çekapin, është abuzim total. Po ashtu sterilizime, po ashtu laboratorët, pra janë 3 koncesione për të cilat edhe kryesisht, pavarësisht faktit që janë bërë edhe kallëzime, po edhe kryesisht mund të ishin nisur nga ana e spakut. Pse nuk hetohet latfilli i Porto Romanës e të tjera çështje të ngjashme të cilat janë pra në trajtim prej shumë kohësh. Pyetja e dytë, për cilat arsye bashkëpunimi ndërmjet strukturës së posaçme antikorrupsion dhe byrosë kombëtare të hetimit duket sikur ka qenë i ngrirë për një periudhë shumë të gjatë? Çfarë ju ndan dhe çfarë ju bashkon të dy strukturave ku ligji është i njëjtë për të dyja? Pyetja e tretë, pse nuk hetohet incineratori i Fierit? Në informacionet që në denoncimet që ne kemi bërë, por edhe në informacionet që kanë ardhur te ne dhe jam e sigur që kanë ardhur edhe tek ju, kryetari i bashkisë madje ka hapur edhe një kapanon dhe ka punësuar edhe punonjës të paligjshëm të cilët bëjnë seleksionimin e mbeturinave duke rrezikuar dhe jetën. Pra incineratori i Fierit po kthehet në një shfrytëzues si në skllavë pronari, plus që ka shkelje të një pasnjëshme. Kam bërë disa kallëzime personalisht për zgjedhjet e 2021-shit për krime elektorale, për njësi 9, për njësi 11, për sistemin e patronazhimit e kështu me radhë. Unë nuk kam marrë asnjë përgjigje në lidhje me këto kallëzime. E bëj këtë pyetje sepse tek SPAK, tek institucioni juaj, besimi ka qenë shumë i madh nga ana e qytetarëve që do fillonte ndëshkueshmëria. Dhe nëse në shumë raporte ju vlerësohemi për luftën ndaj krimit organizuar, tek të gjitha raportet e ndërkombëtarëve, DASH, Parlamenti Evropian e kështu me radhë, përmendet fakti që pa ndëshkueshmëria vazhdon mbetet një prej problemeve më të mëdha në Shqipëri. Dhe nëse ju nuk reagoni në kohë, pra kallëzimet që ne kemi bërë për krime elektorale në zgjedhjet e kaluara, dhe këto krime elektorale thellohen akoma më tej në zgjedhjet e fundit, atëherë i bie që zonja Vokshi, ju lutem, besoj e dini që ligji e ndalon. Janë 5 raporte më fare. Por çështje konkrete për të bërë pyetje. Pyetja pra është, po pra pyetje mund bëni vetëm nëse
Pyetja tjetër është pse nuk është hapur asnjë hetim për aferë Rama me Garnigal. Në të njëjtën kohë që në Amerikë me Garnigal, ju e dini që është arrestuar dhe është nën hetim. Check-up-in unë ja u bëra më lart dhe pse nuk hetohet, edhe kryesisht pavarësisht se janë dorëzuar edhe edhe denoncime të ndryshme, po patronazhisti, sistemi patronazhistit. Unë javën që shkoj ju bëra thirrje që ju të nisni një hetim për sistemin e patronazhistit. Unë kam këtu të dhënat personale dhe tuaja, zoti drejtues, të gjithë deputetëve dhe qytetarëve, të përdorura në shtabet elektorale të Partisë Socialiste. Ky është sistemi që përdor Bashkia Tiranë me gjithë i patronazhimit. Është Bashkia Tiranë me logon e PS-së. Pse nuk ndërmerret? Unë ju kam bërë thirrje dhe ju kam bërë thirrje shumë institucione. Dhe po ashtu dhe aktivisti ju e keni marrë ndërkohë kallëzim nga shoqëria civile. Faleminderit. Faleminderit zonja Vokshi. Atëherë e para do të them që vlerësime s'pak nuk ka marrë vetëm për luftën kundër korrupsionit, dhe ku vetëm për luftën kundër krimit të organizuar, por edhe për luftën kundër korrupsionit. Unë sapo përmenda në fjalën time dy raporte, raportin e Komisionit Evropian për vitin 2022 dhe raportin e Departamentit të Shtetit për vitin 2022 për të drejtat e njerëzit, ku evidentohen shenjat apo sinjalet që ka dhënë SPAK në luftën kundër korrupsionit. Sa i takon çështjeve që ju përmendni, ato janë çështje në hetim, pjesa më e madhe e tyre janë në hetim. Ashtu si që të parashikon dhe Liqi, unë nuk mund të jap të dhëna apo të raportoj për çështje konkrete, por për më tepër sa kohë që pjesa më e madhe e tyre janë çështje në hetim, po unë ndaj të njëjtin shqetësim me ju, lidhur me disa çështje të cilat janë ajo që thash, çështje të mbartura, të cilat kanë kohë në hetim dhe që duhet të disponohet nga prokurorët me një vendimarrje kompetencës prokurore për disponuar me vendim. Unë si prokuror, si drejtues prokurorie, kam të drejtë vetëm që t'i kryeroj gjithë kushtet dhe gjithë infrastrukturën e nevojshme që këto hetime të ecin përpara, dhe unë të që nga dita e parë në të detyrë jam përpjekur ta bëj. Dhe shpresoj që në të ardhmen të kenë edhe përgjigje gjithë këto pyetje që ju bëni për çështje konkrete me vendimarrje. Kaq, nuk mund të them më gjithë. Faleminderit.